just the other voice. I'm Mr. Proper the mini vlog. Sot jam këtu me Alin edhe me Gencin. Edhe tash jena të shku Alia me ble një telefon për djolin e Hoxhës. Sa po kërkon këtë. Ja. Do të thotë, kështu që zia kam i pëlqyer ky vlog. Vlog. Shumë e pëlqej. Ma tek spiçë se son stetu. The new iPhone X. Përveç se ka koni këtë keni ja stat apo është shot. A stat e çap plus tash ka i thua. Ai X-a kam çorë X-a tonë. Ai. Ai më pik kafe. Ai më pik kafe. Më trego ti mu. Ai më pik kafe. Ai më pik kafe. Ai më pik kafe. Shiko tani, kjo është punë me dinamit. Punë iPhone X-i po. Shiko, kam pasur mundësi a plot të marr iPhone X-i po. Android forever, so fuck it. Samsung. Android. Ah, me pik kafe. Sistemi për atë është Android do. Ani te. Po iPhone, Samsung, film. Galaxy. Yes, but e puni e ko, iOS-in. Po. iOS edhe kjo Android. So stay tuned. See the new brand new iPhone X. Tret Prizreni. Ogë ti kafe. Kemi të parë kanë telefonik, ka zë. Çe. Ema doj. Ema doj. Çi çu shena vesh sa. Ja, perfekt. Vetëm një pjesë kallzo, pjesën tjetër mos e kallzo. Pa. A ti çes po? Ja kena ngul dje njonit. Ja kena dhën 500 euro, ai na ka dhën 5 euro. Dipore, ja kena hadha. Ja kena hadha na peshë. Shumë qartë ja kena ngul, ja. 500 euro mo letër, 5 euro muj me ble. Jo, një hek. Muj na me ble 6 çokolada. 6 mil kam i ble. Para me. Na shku me 500 euro, më çdoj me ble çokolada. Ja zban me këtë. Gjikon, me lukë këtë legjikon të sanë. Me lukë të këtë. E më daj. Mentalitet. Na kena me përparu Kosovën. Kosova njëve, ja. Abe pik kafe. Shumë i mabën. Ok, dje me blejtëm një telefon. Ska pas iPhone X, adin. Spot iPhone X, ali fa e mure. Ja murë, se jo për veti, se telefonin tonë dhe kom unë ndorë. Që bëno fa kamera e kej, bebir. Ta është për momentin që të video më të inqëzu me S8 Plus, apo? E mora një S6. Një S6. Kësë vajtëm. A, ma daj. A dhe të është di, kena musil, po kësë kështu që zia kam ju përqy kjo vlog, do ishi me bë si clickbait, adin me marrë kapakin e iPhone X-it, edhe tona adin me bë thumbnailin që ashtu. Na shta bile kombo që ashtu thumbnailin nuk i dijet. Bava ki që i kombo që edhe mra pagenci, jo? U ka nalë mi lidhë tojat, kështu që tash kena musil pakës. Edhe kësi në komaru mi thonë, sot o dita e pare Ramazanit. Djekon. Shupe këshëm djekon më zdo. Sot o dita e pare Ramazanit, kështu që... Oj, shif. Urime ketve Ramazanin, kush e man edhe kush se man, shpresoj që... Kine me kalu sa malete edhe... Ja. Yeah. Ja, zbon me pik kafe sot. Se Ramazan. Ramazan zbon me pik sot kafe. Okej, djen. Kalun 4-5-6... Jo. Kalun 4-5 dit që ja kom njës që ti vlogit edhe alo se kom përfëndu, alo se kom bo autrën, kështu që... Më falë një kjo vlog ku me dit qka s'ka dali intereson, po prap se prap jom t'u e aplaudu. Se... Kërësorja me bo diçka, s'ka më bo më që asë si tipi si mare që më konë u mënojsha me bo ku me dica interesant video na dhe kështu që nuk i aplaudojsha ato video tona kur s'kom pas shka me bo aplaudojsha video pa lidhje po ta është i po du më bo që asë si tipi që adhe pse më të bo një sen, adhe pse nuk del qatë shmir, adhe pse nuk ko perfect ose adhe pse nuk ko diçka qune kësha këshu prap se prap kom janis me pustu ato kom janis me pustu qasi video se edhe në qanelin e vjetër plët video janë konë që i kom bo janë dikun nështë një 30 a 40 bava kia dhe ma shumë video që i kom inqizu i kom editu e që si kom aplaudu vetë se së më kanë pëlqy mu e pi to është it përdu më janis që edhe nëse së më pëlqen mu prap se prap mi aplaudu
Shu që shpresoj që ka pëlqyer ky vlog, nëse s'ju ka pëlqyer ky vlog, s'kam shka mi bo pritni se së shpejti kanë me dalë edhe do vloga shumë më të mira. Kështu që shihemi na Kështu që shihemi në video tjetër. Okej, diam, shpresoj që ka pëlqyer ky video. Nëse ka pëlqyer ky video, mos harroni të shkruani më bo follow në Instagram, e kom son barra dom 6, apo nëse s'm keni bo subscribe ç'të channel, shkoni bo më në subscribe. Shihemi në videot e tjera edhe bye bye.